për mua është turp, turp dhe vetëm turp, kur sot thu, jemi keq kuptu me ministrin, me ministrin, kur nuk u keq kuptove sa ishin e për turne. Shpenzimi paras bugjetit Republikës Kosovës dhe keq përdorim ka qenë ai turne. Prej sot fillon puna e komisionit, prej sot fillon puna e deputetve. Mrena dy leximeve punojnë deputetet dhe nuk mundesh me i thonë sot po të kushtoj. Se në fund fundit fare për ministrin, ministri mundet sot me qenë këy nesër tjetri. Apo qeverit shkojnë e vinë. Ligji bëhet për diasporën. Dhe sot nëse thu, jemi keq kuptu me ministrin, për mua është turp. Se nuk je keq kuptu në diasporë sa ke qenë, a ja ke thonë atje. Nëse ja ke thonë atje është turp, që ke vazhdu katër turne. O da është më këthy, me të parin këtu. Mas pari një përmirësim, me shumë keqardhje për analfabetizmin e njerëzve që arrin mu zgjedhë deputet në kuvendin të Kosovës, thojnë, prej juve pas kanë orë dy deputet, pej neve Vishnja. Po Vishnja e ka në komision. Nuk i ka Aleanca, e ka Vishnja në komision. LDK-ja i ka dy kanë orë dy, Vetëvendosja i ka dy kanë orë dy. AK-ja e ka një, ka orë një. Nuk mund është mi bo ato dy edhe me dashtë. Do me thonë, prej këti analfabetizmi elementar, në kuvendin e Republikës Kosovës, kur nuk e din deputetja që të problem, për besë, po pritoj më marrë me tjera.